Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në edicionin informativ të orës 22. Ministria e Ekonomisë Artan Erizvanolli ka paralajmëruar se është duke përgatitur një dosje me raportimet e qytetarëve mbi dyshimet e tyre për vërtetësinë e problemeve teknike për reduktimet e zgjatura të rrymës dhe ato do t'ia dorëzojë policisë së Kosovës për hetim. Për këtë problem, Erizvanolli thotë se ka ftuar në takim urgjent përfaqësuesit e të gjitha institucioneve relevante. KEC, KESO, KOST dhe ZRE. Ajo po ashtu tha se po marrin mira raportime nga qytetarët për reduktimet e energjisë elektrike të cilat kanë zgjatur deri më 20 orë. Në këtë dosje, si pasaj, janë të përfshira edhe disa foto të cilat janë dërguar nga qytetarët ku vërehet heqja e disa siguresave nga trafot e rrymës, si dhe dyshimet nga ana e qytetarëve në lidhje me heqjen e qëllimshme të një faze në disa vende duke zvogluar ngarkesën e rrjedhimisht duke bën ngrohjen në disa vende jo funksionale. Ajo tha se plani parashet 8 orë furnizim energji elektrike dhe 2 orë pa furnizim dhe se kjo duhet të implementohet në mënyrë të barabartë. E pas reagimit të ministrës Erizvanolli, kompania që bën shpërndarjen e energjisë elektrike në Kosovë, KEC, ka mbajtur një konferencë në të cilën është thënë se ka përmirësim të gjendjes sa i përket furnizimit me rrymë. Sipas zyrtarëve të kësaj kompanie, reduktimet po ndodhin pasi janë shterur të gjitha resurset. Kompania e distribuimit të energjisë elektrike ka muhuar shpërfilljen e orareve të reduktimeve. Vetë se sipas dhënësit të KEC-it Viktor Buzhala, aplikimi reduktimeve ka filluar kur janë shteruar të gjitha resurset. Megjithatë, sipas tij, sot ka përmirësim të gjendjes me furnizim me energji elektrike. Pra po flasim për një përmirësim të madh të situatës nga dje pasi që çmimet në tregun ndërkombëtare kanë rënë. Ka rënë edhe kërkesa pasi dihet do të sot temperaturat janë 70 gradë plus, ndërsa para 2-3 ditësh kanë qenë 70 gradë minus, domethënë edhe këtu ka rënje të konsumit, të kërkesës për konsum. Pra këto dy elemente e kanë përmirësuar gjendjen. Drejtori sistemit të operimeve në KEC, Bujar Jupaj, shtoi se ka pasur probleme me rikthimin e energjisë si pasojë mbi ngarkesave të mëdha. Ai mohon që nuk është përfillur planifikimi me reduktimet sepse sipas tij në shumë vende ka pasur edhe djegje të nën stacioneve. Ajo çka ne garantojmë është planifikimi është zbatuar në përpikmëri, por çka ka ndodhur mbas planifikimit, siç e theka edhe më herët, në moment që keni ngarkesa të mëdha, për shembull daljen e fjalë, ka qenë mbi ngarkun dhe nuk ka pranuar. Çka ndodh pas aktivizimit të daljes, mos disa minuta, përsëri fillojnë ngarkesat mëdha që mund të vinë drejt te djegja kabllit, drejt te djegja në stacionet, drejt te djegja transformatorëve. Sipas zyrtarëve të KEC-it, konsumi ka arritur deri në 1400 MW në orë, që nuk është shënuar asnjëherë në historinë e korporatës. Buzhala ka thënë se sot ka filluar importi prej 300 MW dhe se kjo shifër mund të transformohet me që janë në resurse të shtjera financiare. Buzhala ka mohuar që nuk ka pasur transparencë në këtë kohë, me që sipas tij janë trefishuar edhe kapacitetet në qendrën e thirrjeve. E pas konferences në KEC, ka ndodhur një shpërthim gjatë evitimit të një prishje që furnizon me rrymë një pjesë të lagjes Ulpiana në Prishtinë, i cili la të lënduar një nga punëtorët e KEC-it. Për shkak të djegjeve që ka psuar, mjekimi i tij do të vazhdojë në klinikën e kirurgjisë plastike. Një person ka mbetur i lënduar pas shpërthimit që ndodhi në orët e pasdites në nën stacionin Prishtina 6. Aksidenti ndodhi gjatë procesit të regulimit të një prishjeje që furnizon një pjesë të lagjes Ulpiana. Puntori i lënduar është dërguar në emergjencë rreth orës 13:50 minuta dhe siç bëri të ditur doktoresha kujdestare Nergjivane Halimi, pacienti është jashtë rrezikut për jetën, por lëndimet janë serioze. Ende nuk dihet shkalla e djegjeve që ka psuar puntori, me që ato mund të dihen vetëm pas 24 orëve, por trajtimin do të vazhdojnë në kirurgjinë plastike. Rreth orës 13:50 na ka ardhur një pacient me djegje. Kështu që pacienti është duke u trajtuar ende dhe vazhdon trajtimin në kirurgji plastike. Lëndimet janë serioze, mirëpo është jashtë rrezikut për jetë.
Për shkak të aksidentit, jashtë funksionit kishte mbetur për pak kohë ky nën stacion që përfshin daljet që furnizojnë qendrën, Ulpianën dhe një pjesë të Kodrës së Diellit, Dardanisë dhe Aktashit. Siç bëri të ditur zëdhënësi i Kecit Viktor Buzhala, ekipet kanë arritur shpejt të rregullojnë prishjen dhe puna në këtë nën stacion është rikthyer. Kryetari i Partisë Socialdemokrate Dardan Molliçaj ka ngritur dyshime se rënja e bloqeve A3 dhe A5 ka qenë e shëllimshme dhe e shkaktuar nga Keci në bashkëpunim me qeverinë e Kosovës dhe menaxhmentin e ri të Kekut. Kjo si pas ti, po bëhet pasi Kec gjatë natës po e shet energji në vendet të tjera. Por Viktor Buzhala nga Kec këto pretendime të Molliçajt i ka quajtur absurde. Partia Socialdemokrate ka ngritur dyshime se rënja e blokut A3 dhe A5 ka qenë e qëllimshme dhe e shkaktuar nga Kec në bashkëpunim me qeverinë e Kosovës dhe menaxhmentin e ri të Kekut. Këto dyshime, kryetari PSD-s Dardan Molliçaj thot se i bazon në informacionet brenda Kekut. Në Kosovë, gjatë natës, ku me si pas të gjitha gjasa ka më shumë problem se sa konsolë, Keci është duke shitur energji në vendet tjera. Kërkoj me njëherë të deklarohen se cila sasi e shitur është, me qëfar qimimi dhe në cilat orë dhe në cilat vendet. Molliçaj ka kërkuar nga organet përgjegjëse që të hetojnë këto pretendime, të cilat sipas tij lehtë mund të vërtetohen. Sipas asaj që ne kemi informacione e që kërkojmë me njëherë një hetim të organeve përgjegjëse dhe të ekspertëve të fusha, rënja e blokut A3 dhe A5 për një brenda 10 sekond, duket që ka qenë qëllimshme dhe e shkaktuar fani nga Keci. Molliçaj ka ngritur dyshimin se Kek ka vendosur ti dërgoj në pushim të detyrueshëm 10 inxhinier kryesor të prodhimit. Këtyre akuzave u është përgjigjur zëdhënësi i Kec Viktor Buzhala. Sa i përket Dardan Molliçajt, me këtë konstatimet e ti do të merret, është duke marrë realisht zyra jonë ligjore. Ne nuk kemi as kapacitet, as mundësi teknike që të tirëzojmë bloqet, edhe është konstatim absurd, mirë po për më tepër do të merret zyra jonë ligjore. Pas reagimit të Kecit, nuk e la pa u kundërpërgjigjur as Molliçaj, i cili përmes rrjeteve sociale ka thënë se ky reagim i Buzhalës vetëm sa shton dyshimet rreth kësaj çështje. Korporata Energjetike e Kosovës ka reaguar pas deklaratave të kryetarit të PSD-s Dardan Molliçaj, duke thënë se pretendimet e tij nuk qëndrojnë dhe janë thjesht shpifje. Kek në reagim thekson se kishte njoftuar me kohë se këto dy njësi A3 dhe A5 që ishin në operim, në atë kohë kishin në rënë nga sistemi si pasoje problemeve të shkaktuara në rjetën nga faktorët jashtë Kekut. E të hënën do të protestohet para objektit të Kecit për shkak të reduktimeve të energjisë elektrike. Iniciuesi i protestës ka theksuar sot se veç furnizimit 24/7 me energji do të kërkohet përmes kësaj proteste dhe shkarkimi i ministres Rizvan Olli. Për shkak të reduktimeve të rrymës, të hënën do të protestohet para objektit të Kecit. Veç kërkesës për furnizim me energji elektrike 24/7, me këtë protestë do të kërkohet edhe shkarkimi ministrës së ekonomisë Artane Rizvanolli. Të hënën me 27 dhjetor, duke fillu prej orës 13, mblidhemi pranë Kecit në protestë ndaj kësaj gjendje alarmante dhe kërkojmë. Rrymë 24 orë në 7 ditë të javës, shkarkim të ministrës Rizvanolli dhe nacionalizim të Kecit. Si pas ti, ekzekutivi kosovar është vënë në shërbim të Kecit. E gjithë qeveria e vendit është vënë në shërbim të ruetjes edhe mbrojtjes të kësaj kompanie. Që nga ndarja e 20 milion eurove të paras publike për këtë kompani private, e deri te konferencat qesharake të ministrës Rizvanolli, ne jemi vënë në shërbim të kësaj kompanie, sikur t'ja kishim borxh mirëqenjen e saj. Hoxha ka theksuar se Kec po fiton në kurriz të qytetarve të Kosovës, derisa shtoi se kjo krizë e energjisë është duke paralizuar çdo aspekt të funksionimit shoqëror e ekonomik. Krusha e madhe e komunës e Raovecit ka dy ditë që është në terë. E mërgjimtarët që kanë ardhur për festat e fund vitit shprehen të pakënaqur me këtë situatë që sipas tyre po ndodhë çdo herë që vinë në vendlindje.
Ata thonë se nëse kjo gjendje vazhdon, do të detyrohen të ndërpresin pushimet. Fshati i Krushemadhe po përballet me reduktime të gjata të energjisë elektrike. Rrim shkemi që 4 ditë. Çka ju kanë thënë? Na kanë thonë që vetë kusha vogël nuk ka dhe na shkemi. Që i kene bo për dimën pregaditje do të prishën këtë friza. Na për dimën reduktime 2-4, po na jo 24 orë, 30 orë na parrim. Në këto ditë festash, ky fshat mbushet me bashkadetar të cilët shprehen të zhgënjur me gjendjen e krijuar. Ata thonë se nëse vazhdon kjo situatë, do të ndërpresin pushimet. Po në Austrijë që 30 vite, dje ka marrë për Austrijës, të përpushime në Kosovë. Kjo është pa të lërushme shtu që për në bohët e pa drejtu në krushet modhe. Nuk është hera, por ka pasë hera e tjera që në ka në rrëgmën. Jena tjo dëshpru shumë si grupe qarë. Sa dit do të rrini? Kemi plan me nëjë 3 avë dit, po nëse vazhdojnë kështu, na do të kthejam ma herët që kena planifiku, se nuk ja vlenë. E kom një vajzë dvogël, asë nëzemit nuk bojnë, do me thonë vetëm me drunë, natën është ftoftë. Kryetari i fshatit Selami Hoti thotë se një gjendje e tillë ka vite që ndodhë në fshatin e tyre. Si pas informacioneve që ata kanë mundur të marrin nga organet përgjegjëse të Kecit, shkaku i ngeljes pa rrymë është rrjeti amortizuar i vendosur që në vitin 1958. Mirë, po kjo nuk është vetëm arsye, sepse ne bëjmë pagesat me rregull dhe ajo çfarë ka ndodhur me në 24 orëshin e fundit është e pafalshme për çdo kë që është involvuar në këtë çështje dhe që e ka për detyrë që të dalë qytetarëve përballë në kërkesat dhe nevojat e tyre. Banorët e Krushës së Madhe thonë se nëse kjo gjendje zgjat, ata do të protestojnë dhe do të bllokojnë magistralen Prizren-Gjakov. Në qytetin e Prizrenit, mesha e ditës së Krishtlindjes në katedralen Zoja Ndihmëtare në Prizren është kremtuar me lutje për paqe, lumturi dhe shëndet për të gjithë. Prisit e Kishës Katolike në Kosovë, duke përkujtuar se viti aktual nuk ka qenë i zakonshëm, kanë theksuar se përgjigja përfundimtare për besimtarët është Zoti. I peshqvi i Kosovës do të gjergji gjatë kësaj meshe ka ftuar besimtarët që të luten për paqe dhe shëndetin e gjithë qytetarëve të vendit dhe të mbajnë guximin e shpresës për të ardhmen më të mirë. I uroj gjithë familjet, gjithë njerëzit bënë të mirë, të gjithë njerëzit në Kosovë që të shfrytëzojnë këtë moment për të ripërtëri gëzimin e zemrave të tyre. Sigurisht që në këtë realitet që e kemi, ne nuk jemi të lumtur dhe nuk duhet të jemi të kënaqur, por duhet të kemi guximin e shpresës për të qëndruar në vendin tonë, për të dashur në vendin tonë dhe për të ndryshuar ato gjërat të cilat duhet të ndryshojmë. Në Prizrenin multikonfeksional, në mënyrë të dinjitetshme, tradicionalisht kremtohet edhe kjo fest. Edhe në katedralen Shënë Tereza në kryqytet, Don Lushgjegji u ka bërë thirrje shqiptarëve që dita e sotme të jetë ditë e festës, faljes dhe gëzimit. Në ceremoninë e kujtimit të Krishtit, Don Lushgjegji tha para besimtarëve që është me rëndësi të angazhohen me përkushtim dhe kujdes për këtë jetë. Don Lushgjergji ka uruar besimtarët për kremtën më të rëndësishme në kalendarin e festave të krishtera. Në ceremoninë e meshës së Krishtlindjes, ai u ka bërë thirrje shqiptarëve që kjo të jetë ditë e festës, faljes dhe gëzimit. Nderoj, duj, shërbeje, ndihmoje, vëlla apo motër njëri, dhe soj se të shërbesh, do të thotë të mbretërosh. Dhe mësoj ju se aty ku nuk ka jetë, s'ka dashuri, dhe aty ku nuk ka dashuri, s'ka jetë. Në ceremoninë e kujtimit të Krishtit, Don Lushgjergji tha para besimtarve që është me rëndësi të angazhohen me përkushtim dhe kujdes për këtë jetë. Varë Zotë dhe kjo fejtë që të nëjë të mbushin menike e për të gjithën zemë me këtë porosin. Zotë e ka vetëm një porosin. Dhe porosia e ti është të dua, të kam krijuar, të shroj të jetoj në ty dhe një ditë bashkë në ty, të kaluj një amshimin e lumëtër. Qka s'ka ba sot ju për ne e për shërbimin tonë? Mësohemi edhe ne, të angazhohemi në jetën tonë shmirtërore
me kujdes, me përkushtim e mbi të gjitha me dashuri. Festa e Krishtlindjes është një nga kremtimet më të rëndësishme në kalendarin e festave të krishtera. Kjo kremtot dhe festot çdo 25 dhjetor dhe në të kujtohet lindja e shpëtimtarit Jezu Krisht. Ministri i Punëve të Brendshme Gjelaj Sveçla ka thënë se ka dyshime se ka pasur rrjedhje të informacioneve për aksionin e sotëm që ka zhvilluar policia e Kosovës në bashkëpunim me doganën në veri të vendit. Ai ka thënë se aksioni ka përfunduar pa incidente, por siç ka thënë ai, ka pasur rrjedhje të informacionit zyrtar për njërin nga lokacionet e targetuara. Cak i aksionit kanë qenë 3 lokacione në Zubin Potok, respektivisht 2 lokacione në fshatin Zupeç dhe një tjetër në fshatin Uglar. Operacioni ka pasur qëllim kontrollin e bizneseve për shmangje të tatimit, si dhe veprimtari ilegale të kontrabandimit të mallrave. Sipas tij, policia e Kosovës është duke zhvilluar hetimet intensive për rrjedhje të informatës zyrtare. Qesharake i ka quajtur dënimet për personat e korruptuar ministrja e drejtësisë Albulena Haxhiu. Ai ka thënë se zgjidhje për këtë çështje do të jetë byroja shtetërore për verifikimin dhe konfiskimin e pasurisë pa justifikueshme, projekt ligj të cilin e ka proceduar në qeverinë e Kosovës për vendimarrje. Haxhiu sqaroi se byroja nuk do të merret me të gjithë qytetarët, por vetëm me zyrtarët e ish zyrtarë të institucioneve të Kosovës. Rrugën drejt ekzekutivit nga Ministria e Drejtësisë e ka marrë projekt ligji për themelimin e byros shtetërore për verifikimin dhe konfiskimin e pasurisë pa justifikueshme. Me byros, si që thot Ministria Albulena Haxhiu, bara për të justifikuar pasurin bie të zyrtari dhe jo si që ka qenë deri më tash të prokuroria. Dënimet e deritashme për personat e korruptuar i ka quajtur qesharake, derisa thot se byroja do t'jetë zgjidhje për këtë çështje. Aktualisht bara provës është tek prokuroria dhe kjo në vazhdimsi ka dështuar. Pra prokuroria nuk ka rritur që përmes hetimeve që i ka bërë të ngrisë sakt akuza dhe t'i pasqyrojë ato para gjykatës dhe t'i mbrojë ato. Dhe është situata ku ne, domethënë, nuk mbajmë mend ndonjë profil i lartë i cili ka keqpërdorur detyrën zyrtare dhe që sot është para përgjegjësisë penale. Ministria sqaroi se byroja nuk do të merret me të gjithë qytetarët, por vetëm me zyrtarë e ish-zyrtarë të institucioneve të Kosovës. Në fillim ka pasur një tendencë për të hedhur hi, domethënë para qytetarëve të Republikës Kosovës që kinë se gjithë qytetarët do të verifikohen, kjo nuk qëndron, për faktin se nëse një qytetar përfshihet në afera, atëherë është legjislacioni penal që merret me të. Ne do të fokusohemi në zyrtarët dhe ish zyrtarët që kanë punuar në institucionet e Republikës së Kosovës. Donë se thotë se është interesuar që projekt ligjit të fuqizohet sa më shpejt, me gjitha të nuk do të nëzitohet me që i duhet kohë dhe Komisionit për Legislacion që të organizoj dëgjim publik. Si pasoj e përhapjes e Omikronit,